Kryetari i Partisë Demokratike, Sali Berisha, i është kundur përgjigjur deklaratave të Krye Bashkaku të Rion Veliaj gjatë një interviste të dhënë një dit më parë. Për mes një reagimi në rjetet sociale, lideri opozitës u shprese Krye Bashkaku Veliaj ka bërë vetë vrasje politike me deklaratat që ka dhënë, ndërsa mundohet të shfajsohet për aferën e inceneratorve dhe për shpifjet që sponsorizoj kundër opozitës. Erion, dje bërë e suicid politik, nuk të shpëton do tas fustani i gruas dhe aqë më pak lull brava. Dje Erion Veliej, në betimin tek Bolino, se ishte dorjasht në malin e shpifjeve për malin e tiranës, me të cilin kërkonte të, të mbulon të vjedhje në shekullit, përdori dy argumenta, njërin më fatkej se sa tjetrin. Mirë po me këto argumenta me të cilat a ju rek të shpërfaqë pa fajsin e ti, në fakt vetëm sa provoj se e nje vetën të djegur dhe shkrumbuar nga flakët e djegësit të ti, si dhe të bërë pet nga pesha e malit të shpifeve që ngriti me hordhin e gjëvëndzve në media që kontrolon. Mëte i kreu demokrat hodhi posht akuzat e velijajt për sulme e politike ndaj bashkëshortes të ti. Argumenti i parë, a i djetha, Eri dhe Rama janë të pandar sepse vetëm atyre Berisha ju sulmon gratë, por harroj se fshehja pas fustanit të zonjës, jo vetëm provon shkallën ekstreme të implikimit të ti në dy aferat, por edhe se është pas një shpres. Lidu me këtë argumente, sigurujë e erion velin se unë, gruan e ti dhe të Ramës, i respektoj me një kusht të vetëm, që ato të zbatojnë ligjet dhe jo të qëndrojnë bi ligjet e vendit si burat e tyre. Berisha undale dhe të argumenti i dytë, duke thënë se velijaj, përdori lulzim bashën për të ngritur shpifje dhe sulmendaj opozites, lidhur me kullën që do të ndërtojt pas teatri të operas dhe baletit, por anë në Gratsk, duke përdorur bashën, paleje në krej ministrit Edi Rama. Argument të dy që pareqiti Veliaj për dërja shtësin e ti ishte lul brava, urithi gjigant që ngriti malin e shpifjeve për malin e tiranës. Mirë po këtu gaboj më rëndë se me krahasimin e bashëshorët e sëti me zonje Rama, dhe jo vetëm provoj si nuk është dorë jashtë në malin e shpifjeve për malin e Tiranës, po gjuajti veten keq nën në brez. Kjo sepse Lul Brava në nxitim e sipër e morë me qira nga balla, me sa duket pa pyetur Ramën, edhe këtu shkeli në dhrras si të kalbur. Mbasi sipas një kodi të lashtë, dal zot si i vetëm i pengut është Peng Marsi, ndaj edhe atë nuk mund ta prek kur njëri pa lejen e tij. Madje sipas këtij kodi nuk mund të prekësh kur as shërptorin zotëris, sepse dihet se shpërfaqëson shërptori dy zotërive. Lideri demokratve për përmbyllë reagimin e ti duke thënë se me dekleratat e ti, Velia i dëshmoj panikun dhe të merin që përjeton i pashpres me disflakve shkrumbuese të dieksit të tiranës.